Jam shumë i gëzuar sot për ishte mendoj një ndër performancat e mia që më tregonte mua si jet. Bob Marley, No Woman No Cry, e kam nisur në Wakanda Forever, e kam dëgjuar në një version tjetër dhe nuk e mendoja që ishte kjo kënga. Në i kshilë, po mendoj që do të atrasim personin e tuar për të punë. Atrasim? Atrasim. 3, 2, 1... Na fije! Fati pum pum! Për mua veshja dhe Zerka e pëlqen si këngë, thash shqyrë do kemë dikë që do më dimoj kësa rallë. Edhe Zerka është rritu me një familje Gjamaikane dhe... si mos dali buku kësa rallë. Kjo këngë është sjell në 83 versione dhe nga këngëtarë të mëdhenj, por kjo do jetë i 84 dhe do vi nga një version original i Bob Marley-t dhe do mundohem të sjell dhe unë pak ato perlat e mia. Gjeti do japi 100% e vetë, më të mirën se që keni dëgjuar erdhe tjera dhe Gjeti do i bjegi skenën. Këndove këngën e një pionerit të muzikës reggaeton dhe reggae. Ne kemi këtu superstarin e muzikës reggaeton, Bretin e vërtet. Presim një super hit për para vere, tani gjatë kohës X-Factor nga ty. Po gatuhet diçka? Jo vetëm një, kam disa. Jo vetëm një, një album të urojmë, një album të urojmë. Shumë shpet kam një pikë, shumë që... Forca Zerka, je super. Faleminderit. Ke një mentor super cool në fakt, edhe keni zgjedhur një këngë shumë të bukur. Unë e prisja një këngë nga Bob Marley. Nuk e di se sa u kënaqet ti me interpretimin dhe performancën e Jetit. Shikon, kam një kritik të vogël për Jetin. Nuk e këndoj mirë, që të mos toni pasaj që nuk kritikoj... Ti Jet nuk e këndove mirë, ti thjeshe ke shkëlqyer dhe e këndove akoma më mirë, shumë bukur. Sepse... Pa tjetër. Bob Marley ka pasur një stil shumë... A i ka qenë shumë unik. Dhe jo shumë njërës e kapin. Ti e sole...
No Woman No Cry e solli në versionin e Jet dhe e solli në një lloj versioni që lart e poshtë e bukur e stiluar në mënyrën më fantastike. Bravo Jet. I see you boy. Dëgjo. Ti jo vetëm që je një star në reggae dhe reggaeton, po ti je një star i fashion industrie. Rihanna ka qenë gjithmonë një këngëtare me super Z, po e don të gjithë moda. Unë nuk e di moda duhet të reagojë ndaj pamjesës, se ti ke shumë shije dhe je një personazh shumë unik për Shqipërinë. Ti nuk e di, ke një gjë shumë ndërkombëtare. Apo s'është kështu, goca, është? Faleminderit shumë. E japim të kredite, se është ka një super pamje. E njoh edhe atë gocën, e njoh Rihanna. I kam dedikuar një këngë kështu, like Rihanna. Kështu që po sa bukur kërcen mos Zerka. Po se dini se çfarë kërcen mos e fantastik kur kërcen ti Zerka, nuk e di se çka një sekret, lëviz ajri. Do të vëmë një këngë reggaeton aty? Ta vëmë një këngë reggaeton të kërcesh aty? Do të shoqëroj edhe Elajda, se Elajda më tha, edhe kërcen ta dhe filloi Elajda. Patjetër. Unë do kërcej vetëm me ma gjeni një këngë reggaeton t'ia vëmë pak në fond ndërkohë që vazhdoj me komentet. Ma gjeni një të bukur. Çka ka Bob Marley një këngë të kërcyeshme? Reggae, jo reggaeton, se reggaetoni te. Dakord. Okej. Ma gjeni një këngë ndërkohë, mendoj. Do ta gjejon. Po ma gjeni dhe ta bëjmë play tani përpara. Ku Jubilove? U di bilop, shumë bukur. Ndërkohë Elajda komenton Jetin. Tani kritikat ja tha Zerka, nuk kam çfarë të them kritika tjera, se s'la gjë pa thon, i bie. Jo, me të vërtetë aftësia jote për të sjell këngë që për publikun mund të jenë relativisht të thjeshta për të kënduar, por aftësia jote për të sjellur vokalisht të mëdhaja, një këngë kaq normale për ne që e gjejmë gjithandaj në makinë easy, ti e solle në mënyrë që duket wow, vokalisht shënga këngë për kompeticione. Komplimente për këtë gjën. Shumë faleminderit. Arilena, si të duk? Më duk shumë e thjesht për Jetin. Shumë këngë e thjesht? Shumë këngë e thjesht për Jetin. Jetin ban aq shumë sa kjo këngë u bë kaq e vogël. Megjithatë nuk mund të prisja tjetër gjë nga mentori yt pa të dhënë një këngë reggae. Më pëlqen sfida, jashtë masë interesante. Go for it. Go Jet. Jam shumë i kënaqur për feedbacku që ka marrë juria këtë vit, jam e vërtet shumë e lumtur që jeni pjesë e këtij produksioni të katërt. Edhe për të kufizuar pak tek vajzat, më pëlqen që të gjithë thonë sa profesionale janë Elajda dhe Arilena. Komentojnë pamjen tënde shumë charming, Elajda, siç komentojnë pamjen tënde shumë uje sapune dhe thonë sa mirë që në ekranin shqiptar ka një vajzë me lëkurë të pastër, të pangarkuar që është kaq konfidente dhe mua më pëlqen shumë ky model vajze, me thënë drejtën. E pastër, ë, sa bukur. Unë dhe Lajta tentojmë pak më tepër, po na pëlqen shumë që ti jemi si ty. Kjo konfidenca që ti ke me këtë lëkurën e bukur, kështu na pëlqen shumë Arilena. Të ketë sa më shumë vajza si ty në ekran. Mua nuk më lën se unë do ditja pa make-up fare. Je shumë bukur kështu siç je. Thank you. Je shumë bukur, fosforescenca e mbrëmjes. Adi Krasta, je i kënaqur me Jetin apo? Po, ka të drejtë Arilena kur thotë që kënga ishte, edhe pse shumë e veçantë, Bob Marley ai që është reggae, kujtuam plazhin, kujtuam, nuk e di, kaçorelat e tjera tjera. Po kënga për konkurim kanor, pra sonor, konsiderohet e relativisht simpliste, pra e thjeshtë, në raport me pretendimet që ti ke për të shkuar në finale. Dhe që nga ere e kaluar nuk do jetë, jo që nuk do jetë absolutisht e lehtë, por për kundrazi, kam përshtypje dhe në gjykim, dhe në votim, dhe në trajtim do të bëhet e vështirë. Dhe po, ka momente ku, ka fraza ku gjetë e pabesushme, ka stonatura të vogla, cilat janë të papranueshme nga sot e tutje. Si kur një frazë vetme. Në qofë se ndodh, njerë zakonisht gabim. Puno gjatë javës më fort, mos ndodhi. Nuk mund t'jesh dhe i matë, në të një të nko, edhe të ketë defekt dhe të vogla, është e papranueshme për ecjen për para. Përse i përket shtesës etnicitetit që i dhe këngët, etnicitetin teatral, shumë interesante ishte. Por, pyetja e madhe që shtrojt në këtë rast është, a të ndimoj, të shpyetja retorike. Nuk jam në gjendje ta them, por kaq. Zerka. Më fal, kishte stonatur sot? Kishte stonatur sot? Sot kam një përshtypje me këto veshët e mi të karakterit radiofonik. Jo, ajo është një lloj çjerrje e lezeshme që vjen e ka vetë rregja. Çka Zerka, vërtet ka thënë regjia që të grindemi për arsye spektakli, po unë heq kupucën të bëj cop cop. Shikoj, unë kam ke gatuar me uritë të tjera. 43 e kam, kështu që kujdes. E kam dhe pak me tak të lartë. Okay. Neve, na pëlqen shumë që të kemi live një edicion të bukur të Star Wars-it këtu, po jo me këshu, shkulli e flokës dhe me këfuc në përkok. Apo kjo është që i shkon Balkan asë. Kure ka për Hrushovi në kombet e bashkuar asë për e për kamina. Dëgjo. Ti është ambaroj atë pjesën që sot Jetin nuk ka pasur asë edhe një lojnë stonature. Faleminderit. Dëgjo, nuk është e vërtet që ndonjëherë less is more?
Do me thë kur këndon më pak dhe më thjesht mund të këndosh më mirë dhe të deportosh me emocion më shumë sa me teknik? Jo vetëm në këngë. Jo me këtë këngë? Jo vetëm në këngë. Jo vetëm në këngë. Sot sa ndoj që përnë që është e thjesht, unë mendoj që ajo thjeshtësia më kanë ndihmuar të pusë dhe atë e gërsin time në këngë, kështu që... Unë po presë Studio Beloved nga Bob Marley, po s'po na japi muzikën. S'ka që japi më vonë, tu jemi prapë. Po jo, po ikim nga atmosfera, në që fësës në e vendosin, s'ka kuptim që ju të bëni një duo të dy. Qo, qo! Hajde, dhe. Kam ka ikim! Aty, aty, shumë bukë. Falenderit Zerka, kushtë e ka në gjak. Bukur, edhe ti shkërcen vetëm, edhe Gjeti ka një këshu ritëm të brëndshëm, votoni Gjetin që fëse nuk doni që Gjeti të shkoj në sfidë, sukses e Gjetë. Jam shumë e knaqër.